Fitoria Albin Kurti dhe deklaratat e tij të para si kryeministër i Kosovës se Serbia do të detyrohet të paguajë reparacione të luftës ndaj vendit të tij ka revoltuar mediat serbe. Gazeta e njohur serbe Blitz e ka cilësuar deklaratën e Kurtit arrogante, ndërsa bën edhe një akuzë të fortë ndaj tij. Lajmi në mediat serbe hapet me titullin Kurti bëri kërkesë arrogante ndaj Serbisë me kosto 22 miliardë euro, kur u sigurua që fitoi zgjedhjet. Ndër të tjera, Blitz shkruan, ne i kemi dëgjuar këto kërkesa arrogante dhe nga ish kryeministri Haradinaj, nga për llogaritjet, delsa ajo që Kosova kërkon është një shumë prej 22 miliardë eurosh. Shqiptarët kanë përgatitur një dokument 30 faqesh me 16 pika, sipas të cilave kërkojnë dëmshpërblim. Kjo shumë nuk lidhet vetëm me dëmet e luftës në vitin 1988-1999, por edhe me të tjera më parë ku Serbia shpallet fajtore.